Horror në spital, një person sulmon pacientët ka viktima. 4 persona u vranë të mërkurën në një incident me armë në një zjarë në Tulsa të Oklahomës, ka thënë një zyrtar i policisë. Kapiteni Richard Melbourne konfirmoi numrin e të vdekurve, ai tha se edhe sulmuesi ishte i vdekur. Ende nuk është e qartë se si ka vdekur sulmuesi. Policët aktualisht po kontrollojnë çdo dhomë të ndërtesës për t'u siguruar që nuk ka kërcënime të tjera, ka thënë policia në një postim në Facebook pak para orës 18. Ne dim se ka shumë të plagosur dhe mund të ketë edhe shumë viktima. Zoti Melburg tha gjithashtu se shumë njerëz plagosën dhe se kompleksi mjekësor ishte një skem katastrofike. Spitali Shën Franceskut mbylli kampusin e tij të mërkurën pas dite për shkak të situatës në ndërtesën mjekësore Nathalie. 10 makina të policisë kanë shkuar në vendin e ngjarjes dhe autoritetet kanë bllokuar trafiku në kampusin e spitalit, ndërsa vazhdojnë hetimet për sulmin me armë. Incidenti me armë në Oklahoma pason sulmin e një konflikti në një shkollë fillore në Uvalde të Texasit, ku në 24 maj një 18-vjeçar vrau 19 nxënës dhe 2 mësues.